Përshëndetje shikues të nderuar dhe mirësejgjemi emisionin e sonte në provita. Edhe ky emision është duke u realizuar drejt për drejt, ndërkohë që temën për cilën do flasim në këtë emision ka të bëjë me shpalosjen e platformës zgjedhore të partive politike dhe koalicioneve parazgjedhore. Pra, të nderuar, sonte me ne kemi përfaqësues të partive politike, por edhe koalicioneve parazgjedhore në këtë rast me ne në studio për të folur rreth dhe për të shpalosur platformën e tyre zgjedhore, janë këtu katër përfaqësues të subjekteve politike. Shkojmë me prezentimin e tyre, shkojmë me doktor Sead Zeynel, nga radhët e BDI-s. Mirëmbrëma, mirëse erdhët. Pastaj me ne kemi edhe doktor Bekim Tateshin nga koalicioni Aleanca për Shqiptarët dhe Alternativa. Nderimet e mia edhe për ju dhe faleminderit që erdhët. Faleminderit për ftesa. Shkojmë edhe me prezantimin e të ftuarve tjerë, doktor Arben Demirin nga radhët e PDSH-s. Nderimet e mia doktor dhe mirë se erdhët në provita. Faleminderit për ftesën, përshëndetje gjithë televizionin. Dhe gjithsesi këtu me ne kemi edhe përfaqësuesin e koalicionit LSDM dhe Lëvizjes Besa, doktor Besnik Zeçiri. Mirëmbrëma gjithë dhe faleminderit për ftesën në studion tuaj. Është kënaqësia jonë që t'ju kemi që të katër këtu, domethënë bashkë dhe të mundsojmë realizimin e kësaj provite, domethënë do thosha me një temë pak më të themulirisht edhe unë më të jashtëzakonshme, nga se zakonisht në provita flasim për smundjet e ndryshme, për ngritjen e vetdijes, por shpeshherë edhe për reformat në sektorin e shëndetësisë. E me qenë se tani fushata zgjedhore po zhvillohet kur kemi dhe përballemi me pandeminë COVID-19, domosdo se është e rrugës që provita t'ja kushtoj domethënë këtë emision ose kësaj radhe këto 90 minuta bashkë me ju domethënë të gjitha tyre që do na ndjekin për të mësuar se si ju si subjekte politike fillimisht të po qëse apo jo do fitoni domethënë zgjedhjet, do e luftoni para se gjithash COVID-19 pandeminë e më pas edhe për gjithçka që keni në platformat e juaja zgjedhore. Letë fillojmë me këndvështrimin e juaj, do me thënë në aspekt të gjendjes momentale me COVID-19, si do mos tani kur kemi edhe fushatat zgjedhore, apo jo në një apo tjetër mënyrë, me gjithat kemi edhe tubime, kemi edhe mjakt aktivitete në këto ditë, por edhe dhe ditë vejë. Do të fillojmë me ju, zotri, nga se me gjithat jeni, do me thënë, derivon partia juaj ishte edhe në pushtet, apo jo. Ashtu, faleminderit edhe njerë për ftesën, gëzohem gjithmonë që jam edhe me kolegët të që të bisedojmë për më të vleshme, do më thonë që është në shtetin tona, është shëndetësia dhe sistemi shëndetësor, me qëse ne mjekët më së mirë të kuptojmë topsitë të tyre dhe vizionin se qëfar mund të bëjmë, por edhe duke i kundërshtuar mendimet e tona. Se i përket situatës, është situata e vështirë dhe shqetësuese, këtë si mjekë mund të thëmë, po kjo ndodhë edhe në suazat globale. Për momentin në shtetin ton zhvillohet edhe fushata, e cila planifikohet, do me thonë, të organizohet me masat më të larta të mbrojtjes. Do me thonë, si ditën e zgjedhjes, për edhe ashtu, do me thonë, fushata momentale. Normal, si thashtë në emisionin tjetër, rekomandimet janë të gjitha ato rekomandimet që vinë nga OBSH-ja, po ato mund të jenë efektive vetëm se ne, si qytetar, ju përmbajemi masave të tyre, si të kujdesimi për veti, por gjithashtu edhe të kujdesimi për të tjerët. Dhe me thënë, si pasush, e keni menagjuar mirë, apo jo, dhe jeni duke, momentalisht, dhe me thënë, duke u menagjuar mirë situata agendja, që pas taj të vazhdojmë si cilin nga këndështimi jetë, sa i përket menagjimit. Dhe me thënë, kjo është një sfit, edhe nuk mund të thamë, dhe me thënë, është mirë edhe ose keqë. Vetëm se, vetë fakti që kjo pandemi izbuloj të gjitha dobëcit e sistemeve shëndetsore, edhe unë si mjek, po edhe mjek që kyqët në politikë nuk mund të thamë gjithmonë të jemi knaqër, dhe me thamë, prej situatës aktuale, shkaku se bëhet fjalë për një sfidë, për një virus që ndoshta është virusi, një pandemi më e vështirë në historinë e njerëzimit. Edhe si thashë në emisionin e kaluar, edhe pse paraprakisht në dokumentet, në raportet vjetor të OBSH-s kishte domethënë fjali, do me thonë, se bota nuk është e përgatitur edhe kjo ndodhi. Si do qoftë, vetë mbrojtja nga, do me thonë, balafaqimi me pandemist nuk është mvarur vetëm se prej sistemit shëndetësor në këtë qytet, por komplet prej shtetit
si në aspektin ekonomik, po edhe në aspektin politik. Doktor, tati që 4 muaj me COVID-19 dhe menaxhimi i gjendjes, e që pastaj normal të ndalemi dhe të flasim edhe për shëndetësinë në platforma zgjedhore të gjitha partive. Edhe Maqedonia e Veriut e pagon çmimin e globalizimit, edhe ne jemi viktime globalizimit për shkak të paraqitjes të këtij virusi të ri i cili para një kohë para 7-8 vjetëve ishte në formë tjetër, tash ka ardhë me një kret gjenom tjetër dhe tash është menaxhuar mirë ajo. Ne si Aliancë për Shqiptarët, si Departamenti i Shëndetësisë edhe Alternativës, nga se jeni përfaqësuesi i koalicionit, po. Po, mirë, kur do të flasim për programin, ajo veç. E mirë keni edhe ajo. Po, se desha të them punën që e kemi bërë ne si departament, e kemi djeg me vigjilencë gjithkohon. Bile ndër të parët kemi reaguar për shkak se ky virus është paraqit diku nga vjeshta e vitit 2019 dhe jo rastësisht quhet COVID-19, që do të thënë Coronavirus Disease 19. Mirë po, kinezët e kanë paraqit diku bashkë për vitin e ri, në 31 dhjetor kanë raportuar në Organizatën Botërore të Shëndetësisë që është paraqit një virus i cili është shumë virulent dhe përhapet shpejt. Dhe tash është momenti kyç në Maqedoni, është diku në shkurt, do me thënë ka një periodë vakum, diku prej një muaj e gjysë, ku kanë mund të ndërmeren masa shumë adekuate. Jo vetë Maqedonia, po edhe shtetet në region, disi e nënçmuan këtë virus dhe atë ju shpesh në digjonjit edhe prej profesionistëve se bëhet fjalë për një grip i zakonshëm sezonal, mirë po ja që doli se ajo nuk është i tillë dhe se mua më shumë më brengos fakti përse jemi vënuar të themi diku një muaj e gjysë se qeveria për herë të parë këtë virus e përmend diku në mbledhjen e 14 qeverisë që është mbajt diku në fillin shkurtit, ndërsa rastet e para kanë qënë diku në 25 shkurt, edhe rasti zero e dini ka ardhë prej Italie, ka shkuar në Dibër, flitet që rasti zero mund tjetë edhe i rasti me kombin që ka ardhë pacientja në Strumicë. Në të dy raste kemi lëshime prej në kufi e deri te mjeku familjar të cilët nuk kanë qënë të pregatitur për një gjë të tillë. Unë personalisht kam bajt disa pres konferenca dhe them ma mirë më si kësha kritikuar qeverin atërë se tash ne e kalujem në një fazë e cila është shumë e rëndë. Mu më vjen keqë, por nëse kjo vazhdojnë kështu, ne edhe kemi burnout sindrom të punëtorve shëndetësor, nga mjekë deri te ato që e mbajnë higjienën dhe kjo vërehet, çdo ditë kemi ankesa prej familjarëve të cilët nuk mund të marrin asnjë informat për të dashurit e tyre, pra për familjarët e tyre, se çka ndodh mrenda me pacientin. Tash nëse mendojmë për atë se çka duhet bëhet në ardhmëri, atëherë unë do ta shalojm pak më vonë te programi i Aleancës dhe Alternativës, pra ne kemi lënë një kapitull të posaçëm për përgatitjen e sistemit shëndetësor me COVID-19 mbas zgjedhjeve parlamentare. Definitivisht për këto çështje do ndalemi, domethënë pasi të kalojmë një rreth me gjendjen momentale, mendoj se është e rrugës. Shohim se edhe partitë tjera se si e komentojnë këtë e pastaj definitivisht do ndalemi, nga se edhe vetë emisioni sotëm domethënë ka për qëllim shpalosjen e platformës zgjedhore të secilit subjekt politik. Doktor Demiri, nga këndvështrimi i PDSH-s? Po. Ju faleminderit për ftesën, Daniel. Përshëndes kolegët. Është një smundje globale. Ne mund të fillojmë me histori që nga lashësia, po nuk në duhet historia këtu. Me shtetet tjera nuk në interesuan se gjdo shtet, gjdo ka institucionet e veta. Partia e Demokratike Shqiptare, qysh në fillesat e kësaj smundje, kësaj pandemie, gjithmonë ka dalur me pres konferenca duke përëmruar për një situatë alarmante. Unë si përgjegjës i dikasterit të shëndetësisë, pra në Partisë Demokratike Shqiptare, vazhdimisht në kontaktet vazhdueshme me kryetarin e nderuar ton, zotin Mendothaçi, kemi dalë vazhdimisht në pres konferenca e hënë tejte,
Do të thonë 4 muaj i vin 2, 4, 6, 8, 8, 8 mbi 30 pres konferenca për këtë çështje. Ju e dini që unë jam në mjek kirurg pra spitalit klinik të Tovës, unë e di më mirë se kolegët këtu si është rasti në si janë rastet edhe gjendja në spitalin klinik të Tovës, gjendja është alarmante. Flasum realitetin tani. Në krahasim me shtetet në rajon, afër që i kemi. Ne jemi në vend parë edhe me vdekje, edhe me infeksione, do më dhënë rastet reja. Kjo duhet të zgjidhet. Zgjidhje, kur duhet diskutojmë pastaj për programin, unë jam i gatshëm. Rregull, atë shkojmë me doktor Zeqirin nga radhët e LSDM-s dhe Lëvizjes Besa. Edhe njëherë faleminderit për ftesën. Përshëndetje drejtë kolegëve dhe drejtë ju dhe të gjithë teleshikuesve që na shohin në këtë moment. Do të thonë siç thonë edhe gjithë kolegët, do të thonë pandemia COVID-19 ishte një sfidë, ndoshta edhe më të mëdha, do të thonë për qeverinë e Republikës së Maqedonisë dhe konkretisht për dikasterin shëndetësor. Tani mund të themi se, do të thonë dikush e ndan mendimin se ka qenë në nivel, por dikush e ndan mendimin se nuk ka qenë në nivel. Ne si Lëvizje Besa, do të thonë nuk kemi qenë pjesë aktive, të marrim pjesë, do të thonë te kjo qeveri themi dhe te pjesa e COVID-19 nga kjo periudhë, nuk kemi qenë direkt të kiqur, por mund të themi se deri diku është arritur që të kemi një të themi barazim me shtetet në region që jemi, sepse nuk mund të flasim për shtetet që janë për shtetet evropiane që janë shumë më lart se ne për shëndetësinë në përgjithësi, por ata kishin një problem më të madh, do të thonë që i gjithë sistemi shëndetësor botëror themi kolaboi dhe do të thonë gjithë treguan se çdo sistem shëndetësor, edhe ai amerikan, edhe ai italian, edhe ai spanjoll, po edhe ai gjerman, po si themi edhe ai suedez, do të thonë nuk ishte perfekt. Prandaj ne nuk mund të kërkojmë diçka që të jetë perfekte, sepse perfeksioni gjithashtu edhe nuk ekziston. Prandaj ne duhet më tepër të merrim me atë, thamë se tani është edhe kohë zgjedhjesh dhe duhet kemi shumë kujdes, dhe më thonë, ne si mjek pari, dhe më thonë, në gjithdo parti, dhe më thonë, e kemi digasterin e shëndetësis, apo departamentin e shëndetësis, dhe gjithmonë, nga filimi është thonë, dhe më thonë, jo vetëm tani që është kohë zgjedhjesh, dhe më thonë, duhet kemi distancë 2 metra, dhe më thonë, pajisje mbrojtëse, apo maskat të cilët duhet të mbajnë, dhe larje apo dezinfektimi i duarve. Gjë të cilën, dhe më thonë, të gjithë mund të shofin, dhe më thonë janë pamjet, apo gjirimet, apo fotografimet, dhe më thonë të cilën edhe vetë ne, dhe më thonë themi, dhe themi në thojza politikan, po pikës pari jemi mjek, nuk e respektojmë ashtu si duhet. Prandaj, edhe njerë bëjë thire, dhe më thonë të gjithë pikës pari kolegët mjekë, dhe më thonë që jemi në pjestar në partit, të gjithë partit shqiptare, apo edhe Macedonës, dhe më thonë që të bëjmë thirje që këta tre gjëra do të thonë duhet të respektohen në pafundësi. Rregull, e tani eventualisht nëse keni ndonjëri prej jush replik, mundeni ta shfrytëzoni rastin. Ne u morëm vesh që të mos fillojmë domethënë të masim minutat, po besoj se nëse asgjë tjetër secili do mban llogari që minutat e të tjetrit mos i nëse mundem ta ma fjalën, nuk du të replikoj, po dua të them atë se prej në fillim, si që thash, neve u gjetëm të pa pregatitur se Ministria e Shëndetësisë në fillim repartin e infektologjisë në Gostivar, repartin e infektologjisë në Shtip dhe atë në Veles i paraqiti si qendra referente ku dhe pranohen pacientët e parë me mbas klinikës të infektologjisë në Shkup dhe pastaj e panë aty se ka probleme me personelin, me të punësuarit, me vetë infrastrukturën e spitaleve, dhe pastaj me njërë bënë ndrim që ajde të spitali i 8 shtatorit, tash a i manastirit, ju keni reparte infektologjisë në Ohri, cili nuk mundështë të përbalet me frekvencën e madhe të pacientëve në region. Dhe kretë këto të reguan se ne nuk kemi qënë të pregatitur për një rast të tilë. Arsyet janë shumë të, ndoshta dhe na duhet shumë ko, po urun, veç dhe ndalen të ajo, se shëndetësia në Maqedoni diku 30 vjetë, sidomos 18 vjetët e fundi, pra ajo rënohet, komercializohen specializimet
ne e pam sa shumë pak infektolog kemi në Maqedoni. Para mendoni çfarë numri i madh dhe përqindje e madhe infektologëve janë mbi 60 vjet dhe ato nuk mund tash ta japin atë mundësinë e tyre që e kanë që të na ndihmoj. Kret kjo në përgjithësi pra tregoj se ne kemi një sistem shëndetësor i cili është flas për sistemin shëndetësor publik, i cili është i rënuar dhe me të vërtetë do na presin sfida shumë të mëdha në ardhmërinë. Para se të fillojmë me shpalosjen, në ka kush, do me thënë, të shtojnë këtë tim, di, po? Po? Qofse, ishte kolega. Ja, vazhdan, ja, pas. Ne gjatë prezentimeve me prese, shumë herë i kemi jo i përgjithsuar, i kemi specifikuar mundësit tona edhe për zgjidhje. Flasë më tepër për pjesën përndimore, ku jo mune edhe mjekë në spitalin klinik të Vetovës. Gjithmonë kemi përmendur disa herë, apo edhe si refren, respirator, përfimëra e drejtuar, njerëzit që kanë probleme, di kolega së është, sa respirator, një vetëm ka, spitali klinik të Vetovës një. Vazhdimisht kemi thënë, nuk u realizu asë një, sjellin bërëm një, dyta. Dham propozim për spitalin në fshatin Leshk, spitali i smundjeve të organeve të frimaris, është spital i veçuar. Edhe atje rastet do ishin më të izoluara edhe shërbimi sigurisht vetë. Ne nuk kemi spitalin efektiv të Tetovës, e di se kolega është nga Tetova, është edhe pse spitali klinik i Tetovës në reparti i infektologjisë nuk përmbush asnjë aspekt. Ska. Për qoftë se pacienti do vije me frymarrje, me problem frymarrje, duhet aparat ose me oksigjen ose në qoftë është rast më i vështirë, duhet respirator. Ku do e vëmë? Doktor Zeynel, megjithatë, vini nga një parti ashtu. Që ka qenë deri tani, domethënë, megjithëse gjatë kohës COVID-19 kishim qeveri teknik apo jo? Ashtu, më falni, edhe një gjë. Ne në preset, që i mbajtë vazhdimisht, jemi ofruar si kuadrë, se partia dhe më dhe shqiptare është partia historike. Kemi ofruar kuadrë, deri atë ditë kur të zgjidhet problemi i COVID-it. Edhe të gatshëm të ndihmojmë. Nuk kemi pa të ftesë. Gjithmonë kemi qenë me çdo aspekt, se ka kuadrë të jashtëzakonshëm partia dhe më dhe shqiptare. Dr. Zenesh, keni qëfarë qëtoni, që pas taj të ndalim e të? Mund të japë një input në këtë temë si klinicist, si mjek, një kohë të shkurt në kur mori hof pandemija isha dhe në klinikën infektive të ndihmoj. Se i përket, unë mund të japë këtë koment, se i përket spitalive të cilat i absorbojnë pacientat me COVID, ajo nuk është problem për momentin hapën, si që shifni edhe tjera të spitale. Në më thonë, spitali i infektives është ajë qendër që i pranon rastet më të vështira, ku ati vendosin, do më thonë, ku janë respiratorët, gjithashtu edhe pastaj edhe të qëtatori, do më thonë, ku rastet më të vështira, aty janë kushtet për kujdesin intenziv. Pastaj kemi edhe spitalin Kozdi që ju hapë tash, po edhe u hapë edhe spitali i TBC-s, do më thonën... U adaptua për pacientët për trajtimin e këtë pacientët. Pacientët për tuberkulos tash do të dërgohën në Lesh. Do më thonë, bohën ca rialokime të infrastrukturës, do më thonë që pacientët më strajtohën në koridore, më stakemi atë skenarion që e kishin Italia dhe Spanja për fatë të mirë. Po, mjekët janë të lodhur, se i përket respiratorve, ajo është qëtër tem. Une kisha cikë të nëse ishte shumë kjo tema e kujdesit intenziv, do me thonë përvojat nga Italia edhe Spania, se i përket ventilimit mekanik, do me thonë ende është materje ku studime dalin edhe të regojnë se si, kush tu t'i përdori ato, do me thonë si pas mendimit tim, kujdesi intenziv edhe trajtimi i pacientëve me COVID duhet të jetë, do me thonë, në institucione më të lartë, ku ka kushte për atë.
Kjo, rregull, shkojmë që po, doktor Zeqiri, edhe po, pastaj edhe pastaj të vazhdojmë nëse pajtohet. Jo, një replikë vogël, shumë shkurt me kolegën. Jo, apo mundet një replikë se rregull, po disi po duket po ja marrim hakun. Po, vetëm doktor Zeqirit. Sot tek para sun nga kolegët, do të thonë se spitali Gostivarit, më duhet nuk e di për spitalin e Velesit, do të thonë që është edhe qendër rajonale, po për spitalin e Gostivarit, sepse vetë jam aty punësuar, do të thonë funksionon si qendër rajonale me aq shtretër sa ka, do të thonë diku janë 14 shtretër, do të thonë në spitalin e Gostivarit dhe në repartin infektiv dhe ka nga pamundësia sepse janë vetëm 3 mjek infektolog, ajo është evidente se nuk kemi mjek, jo vetëm infektolog, po në gjithë Republikën e Maqedonisë, do të thonë ka mungesë anesteziologësh, infektologësh, radiologësh, do të thonë që janë shumë të dobishëm apo të pashmangshëm në këtë rast tani, do të thonë në COVID-19 dhe më aq shtretër sa kemi, do të thonë ne e kemi mbuluar Dibrën, Korçovën dhe Gostivarin, do të thonë nuk kemi pasur nga Tetova, do të thonë Dibra, Gostivarin nga Korçova, nga Dibra s'kemi pasur vetëm kohën kur ishte karantinë Dibra dhe të gjithë pacientët ishin andej. Nga koha e këndej, do të thonë gjithë Korçova, Gostivari dhe Dibra edhe Mavrova dhe Rastusha, gjithë pacientët që janë vinë tek ne. Dhe në rastet më të rënda, të cilët duhet kemi aparat respirator, anesteziologjik që edhe ne nuk e kemi si spitali Gostivari, do të thonë vetëm të ata pacientë në të cilët duhet të përdoret dërgojnë në klinikën e Shkupit apo në spitalin 8 shtator. Mundet? Po vetëm shkurt, ju lutem që të ndalemi pastaj tek platforma zgjedhore. Kolega përmendi ngjeni nga Shkupi. Po, nuk përfaqësoni jo vetëm Shkupin. Jeni 18 vjet në pushtet. Ju përfaqësoni gjithmonë gjithë pjesën perëndimore të Tetovës. Hajmë tregoni më unat me datë 15 mars 2020 ministri i Shëndetësisë, zoti Venko Filipqe ka formuar një komision të smundjeve infektive. Është në web faqen e ministrit. Sa shqiptarë keni? E dini? Nga 17 antarë, mosu lodh se ndoshta nuk ke ashtu. Unë kam ndryshtam. Jo, kjo është në web faqen e ministrit të Shëndetësisë. Ju lutem kamera. Rregull tani, ju po e drejtoni apo unë emisionin? Rregull, pastoni. Nëse mendoni se nga 17 antar, mund t'i lexoni, ju besojmë. Jo, nuk ka nevojë t'i lexojmë. Nga 17 antar, 18 janë ditëse, një vetëm shqiptar. Pastaj kanë edhe moton. Ajo pse jo? Edhe kur të bëhet pse jo? Unë të them, ku nga 18 antar, një 13 i ke shqiptar, atëherë mund të bëhet. Do të tregoj vetëm Ilir Demiri, edhe pse kemi një mbiemër me ato, nuk kemi familje me ta. Po është i mjek i respektuar në spital. Ama tjerë nuk keni shqiptar. Pasa pjesa përndimora gjithë shqiptar, që nuk keni? Një, edhe besoj se ngjelen në 10 sekonda. Ju pranë spitalit klinik të Tetovës, e keni edhe fakultetin e mjekësisë që partia dhe mërëdhe i shqiptarë vë formoj në 2007. Është vërtet. Ku i keni departamentet e infektologjisë, mikrobiologjisë, edhe epidemiologjisë. Si anë askondi ato shefat e departamentit? Ato duhet t'jenë pararoj. Ne do ndimojmë, duhet t'jenë ato pararoj. Regull. Si anë askondi ato. Kuj keni? Dini kë keni? Besoj se e mbarova. Regull. Ju e mbaruat, doktor Zene, diçka të shtosh këtë drejtim se është dëtuar ka ju. Absolutisht. Ju falënderit, doktori, du më thonë se përket. Po të dorë se kam une, se të kesh. Këtë është dhe faqa e se i përket një komisioni që përbët, do me thonën normalisht, të ne nuk jam për momentin në pozicion të japë përgjigje pse, dhe pse besoj që mundët të ketë, edhe duhet të ketë, se i përket të Universitetit e Tetovës ka, do me thonë, mikrobiologi, epidemiologi, edhe ka lëndë infektologi. Profesor Plum Piperos, unë gëmaru në Tiranë. Plum Piperos... Regull, ju lutem tani, ju dëgjuan, doktor. Dëgjuan edhe... Lutem, për ndryshe atër vazhdojnë, nuk... Si do qoftë, do me thonë, pa murë për asysh ku shqiptare kontribuojnë, se i përket kësaj pandemije, unë mund të thomë që fillimisht prej doktorit që e përmendet që është edhe antar këto, që e mba të gjithë klinikën infektive, gjithashtu kemi edhe shumë mjek që janë në linjën e frontit, po edhe shumë motra të reja që kontribuojnë për dit edhe rizikohen, do me thonë, e rizikohen vetën e vetë, familjen e vetë, edhe pa marë parasysh cëla parti ose cëli etnikum janë. Do me thonë, kur bëhet fjalë për
do me thonën kush mjekon komision cila si është e përbër, do me thonë, kur bëhet fjallë për ruajtjen e shëndetit, më dhe tash nuk mund të hynë në ato tema. Po e di se, nga une shqiptarve dhe nga une ato investimet që partijeme, që une e përfaqësoj u ka bëhë, sa i përket mjekve, personelit mjekësor, do me thonë, ato janë në linjët e para të frontit, po jo vetëm edhe ato i shofim si punëtor mjekësor që janë shqiptar edhe e kanë dhonën kontributin e tyre në këtë sfit ose betejt e gjeneratës tonë, në këtë mund të thonë. Në regull, të nderuar e Amun? Nëse mundet edhe një minutë. Minutat, 90 minuta janë të juet, kështu që une umurë në vesh ashtu që thoni edhe ju krejt që fardoni, po të kemi një respekt dhe njëri tjetrit me ndojnate që kohën, jojo, po në regull. Vetëm zashë që të mësë kemi për shemull të marim hakin dhe një mjeku tjetër, minutat janë u pyetje se për temën, së është problem nëse me ndoni e ndët pashdoni këtë tem. Mundet? Po, për da. Do me thanë pajtojnë plëtsisht që... E pa falqme është që në Tetov, ku ndodhet edhe fakulteti i mjekësis në kuadrë të Universitetet Tetovës, më sketë katedra për infektologi, epidemiologi. Jo, ka, po. Ka, s'ke informacion. Do shte edhe s'kam informacion. Këto ndërin do të nërinjë qdo herë, kur do të devjohet. Nuk e ndigjova kërkën prej këtyre katedrave. Zotnia është më falë, zotnia është i BDI-së, ama nuk ka informacion. Unë informacione dhe të rëgoj unë që në departamentin. Po, dojshë në departamentin të rëgoj edhe të infektologjisë, edhe të epidemiologjisë, edhe të mikrobiologjisë. Idi shumë mirë. Jo, jo. Rego, se cilë dhe të mendimin e vetë, vetëm të dëgjojmë. Ideja ime ishte që unë nuk pash një prononcim. Nuk e ndëgjova një prononcim. Si e ndëgjova prononcimin e kolegut nga Gostivari, nuk e adi emri tash për momentin, i cili u ankua në një intervist. Jo kolegu, po infektologu në repartin në infektologjisë në Gostivar, i cili prej fillimit u ankua që ne nuk mund t'i përgjigjemi një fluksit madhë. Juve në dhatë rezultatet mira, në regull, unë e pajtojnë, veç e kam digju personalisht që aj u ankua për shkak se nuk kam pas mundësi trembeshin nëse ka në i fluksit madhë që nuk ka në qumë shtretër nëse ndodhë që ajo të prape në numër matë madhë. Nëse shkojme në qytetet tjera, edhe në Kumanov, kolegët janë ankuar që në fund të mujtë shkur, fillin të mujtë marës, ato nuk kam pas mjete adekuate mbrojtëse që duen për repartet infektive. Pastaj, kur jemi të komisioni për sëmundje në gjitëse, a jeshtë një komision këshillë dhënës, ko nuk është për ta nënçmuar, se aty varen në shumë momente, shumë vendime delikate dhe në ko shumë kritike. Une nuk kam pas rast të shofë përbërjen, e kuptohë. Regu, vetëm të keni parasysh se vetëm në këtë tem jemi ndalë mjaftë minuta, po. Që pas taj ndalëmi dhe për projektet tjera që e keni... Vetëm dhe të apë një informat që kolegu e tregoj përbërjen, unë dhe të apë një informat e kam marrë për një kolegu që është mërënda aty, nuk është mërëndësi me emër në bjemër, që ato ka raste kur edhe votojnë. A mund të amini me menë qëfar, si mund të votohet në një komision i cili jep vendime shumë të rëndësishme për kahjen e vetë së mundjes, aty nuk mund t'ipen të votohet për qëfar masa dë marim. Pastaj, këj komision ka bo ashtu gabime për mendimin tim, të shumë aty letë përgjigjen ato antarët e komisionit. Ato, kur e panë që gjoja infekcioni disi u zbut, numri u zvoglua, numri rasteve aktive gati ishte shumë ma i vogër se i këtyre që ishin aktiv, dhe atër borën lëshime shumë të mdhaja të tyre metodave mbrojtse, duke i bo presion politika nga të dy anët, nga të dy anët e pozitës, klerikët e ndryshëm fetar, dhe kështu yren në një cirkulus viciosus, që ndoshta kjo mund të ishte edhe njëra prej arsyeve që tash neve jemi në një val të dytë nëse quen. A mund të aparamendoni rastin kur u bohora policore gjithi weekendi në Shkup, dhe kishin një dyndje masive të populatës prej Shkup, kaluan të gjithë në Struge dhe Ohër, dhe tash e shikni që edhe ande numrat nuk janë si është në Shkup edhe në Tetov, por ka arritë një numër i caktuar. Edhe, që të tregoj edhe një moment interesant, Ministri i Shëndetësisë njërë në bashkëpunim me Ministrinë e Mbrojtjes në sollën do qadra, ande i montuan, rrëgjuan pare, dhe në fund thane, jo, kjo nuk bënë, se nuk është
adekuate, atë rikthyen çantrat, tash kanë pru do kiosk çante, thanë që janë kushtet e mira, por kohën e fundit lexova se nuk paska oksigjen. Në ato, ndoshta edhe kolegu e din më mirë, ta mirë se unë, në përgjithsi, kjo ishte ideja ime, unë nuk thonë që nuk është menaxhuar, se tash kanë ardhur edhe inspektor nga organizata botërore e shëndetësisë, ato i kanë dhënë mendimet e vetë. Por ne që jemi mrenda, kemi pa shumë lëshime, se ka edhe shumë për të folë, po vetëm këtë desha kështu ta rumbullaksoj, pra ndaj në plan programin tonë ne kemi dhënë jo, definitivisht pas kësaj po pres ta rumbullaksojmë këtë çështje që pastaj ndalemi në atë se si nëse veç ju si cilo do qovë dhe më thonë parti ose subjekt politik vijen qeveri, do e zgjithë këtë problem, se me njerë dhe më thonë do kemë probleme COVID-19. E para njerë ki komisjori, 18 kjo është vendosën po, votonë. E ipë një pëtëshohës ato, i ve shqiptarë dhe votojnë për pjesën për endimore dhe votojnë shqiptarët. Një. E dyta, pasojat i heqim ne nga disa artist dhe pseudartist. Doli zëvëz kriministë i tha 24 njështë të Bajrami, tha 17 në hapën gjamit, bashkë më të bashkësisë islame. Doli ish ministri shëndetësis, kryetari Gustivarit, tha hapni kafanët, hapni qëtorët. Këto në pasojat të një heqin. Jo, ka qenë para. Take and go. Para ka qenë. Merë i ke... Gjitha i ke... Kemi dalë një shumë mirë. Kemi thënë, qeveria ka pru masa, duhet të respektohen në maksimum. Bile kryetari partijës ka dalë, ka thënë, që duhet ushtrije. Ushtrije, jo të more ushtrije, truje, institucione, truje. Ne kishim problem. Kemi qenë... Ne kemi një fatkeci, që kemi qeveri teknike. Se më zbojmë i mërzicëm. Nuk mundet në një shtetë ministri i punëve të mbrojtshme me ministrin e mbrojtjes edhe me ministrin e shëndetësisë mos jenë në një vend kur i japin në rregull. Si ndodhet në Kroaci. Në Kroaci nuk ka kështu. Ministri i shëndetësisë dalë vetë i lëre krejt tjerët anash. Do me thënë fatkeqësia jon ishte që në këtë periudhë edhe kishim qeverin teknike e cila e dini që vetëm është për t'i pregatis zgjedhjet. Ajo për të marrë... E tani, kushdo që vije, do me thënë, në pushtet, do e marrë qeverin, dhe do duhet të vazhdoj, do me thënë, të luftoj pandemin, doktor, ju luteve të përpundoj, edhe shëndetësia në platformat zgjedhore. Edhe tani, do me thënë, kisha dasht nga këndvështimi se cilit subjekt politik, që të BDI, PDSH, koalicioneve. Ta filloj. Në regull, vazhdojni, do me thënë, si e kemi para për ju, se qëfar është ajo që ne umërën veshë, do me thënë, tani, që pa orë, pa sekunda. Pare njërë, do më leone vetëm një minut, të regoj pak për historikun. Historikun e vërtetër për shqiptare, në vitin 1998, e dini ju pjesa përindimore, u bo me drejtora spitali shqiptar, një histori. 2006-2008, formum fakultetin i Meksis. Sigurisht se e kemi ndimohu edhe kolegës, e di shumë mirë, se ka 98 ka qenë me ne, e di se si i ka... O mëse personalizojnë të rëndë. Unë e... Ta mbaroj, unë bëtë, po ke... Mëse personalizojnë, ka nevoj. Ka bërë shumë, edhe besoj që me ardhen e Partisë Demokratike Shqiptare, në pushtet, mas 15 korikë, besoj që do realizohet. Janë pjekë gjithë kushtet, kemi bënë edhe programin. Sigurisht, me hapjen e solemne të kampanjës, atë ditë kemi, sigurisht se keni qenë edhe ju si televizion, i keni marë ato, por në pika të shkurta. Me njëherë, pranimi i gjithë mjekëve, a mundet për programin? Po mundet? Pranimi i gjithë mjekëve që janë pa punë, me njëherë në punë, me njëherë të pranohen, se kemi në, a themi gjithë kemi problem me smundjen. Smundja përbalohet me Mjek, duke i avancuar specializimet që kemi deficitare. Flasë për tetovën edhe pjesën përindimore. Keni parasysh se ju nuk do, nëse menagjonin, nuk do që erishni vetëm me tetovën, duhet keni parasysh për gjitha vendet tjera. Po jo, ju lutem, se gjatë gjithë kohësh për përqendronin tetovë. Pa tjetër, që nga shkupi do të ndahën e to. Tani është... Këto është themeli, këto është mullari, këto është e gjitha, nga këtur jetë gjëgjonë. Sigurisht kërda e marëm, nga këtu zhjithën në gjëgjën. Me njëherë, kuadro epidemiolog, kuadro mikrobiolog, kuadro infektiolog. Ne kemi deficit, i kemi njithë, jo veçëm të tofë, unë flasë për të tofën, për flasë edhe për gjithë pjesën përndimore në Kumanov. Spitali klinike të tofës duhet të organizohet, të sanohet edhe me mjete, edhe me personel.
personi si lo bon, kure ke qeverin, vin, bismillah, kismet, vin, kryetari i partijës, zonës kryeministër i qeverisë, zoti Mendo Thashi, e merë pjesën që e takon, kemi kuadro, unë kam baron Tiran, disa kemi kuadro në Shkup, kemi kuadro në Kosovë, kemi njërës në për pjesën, disjelin profesorët më të shquar, dvin, në edukojnë, kemi dimbam, ato, një muj, di muj, tre muj, të edukojnë, kuadër, tamo. Jo njërës partijak, himi i komision, vin digaser, epidemiolog, vin mikrobiolog, gjithë partijës. Hajde, komision një, komision të vetëm ato. Edhe pasaj, hajde, do përbëllojmë situatën së mundjen, nuk ka, sion, janë izolu, ku kënë qënë kryetarët? I vetëmi që ka dalë, vazhdimisht, se këto thanë, dikush tha kemi dalë. Dë vetëmit që kanë dalë për prese, ka qenë kryetarë i partijës, gjithmonë, ka qenë pa maskë. Së është njëri i fuqishëm, nuk e kapën e ta si gjë. Njërzit që frigën që hinë në për ato e kanë probleme. Kom edhe gjëra tjera, po? Po, në vazhdim si mundeni, po, qëli do vazhdojnë tani, të vazhdojnë andej, pastaj ju, në të qëtë. Do të thonë, ne si koalicioni mundemi, do të thonë, kemi një plan, do të thonë, plani e janë për shëndetësi i lëvizës besë është implementu në planin, apo në planet të cilët duhet e kemi të përbashta si koalicion mundemi. Nëse marim platformën apo programin politik të koalicionit mundemi, do të thonë, e kemi edhe qërët, kemi plan të qartë për 4 vitet e arshme, barazi, ekonomi, stabilitet dhe armëri, e cila ishte edhe logoja jonë e vetë lëvizës besa. Dhe, e gjitha jo shë implementu në programin apo në platformën politike të pjesës mundemi. Pse e them këtë? Do të thonë, e them këtë sepse barazi, ekonomi, stabilitet dhe armëri duhet këtë në gjdo digaser, në gjdo pjesë. Edhe nëse shofim platformën e cilë është ndarë në 6 pika, do të thonë, pika e parë, pika kiqë është ekonomia e re e Maqedonisë apo restart Maqedonia. Dhe pika e ditë, do të thonë, pikërisht është shëndetësia dhe është dhënë pika kryesore dhe stop COVID-19 dhe pika tjera, 4 pika tjera janë pastaj për kujdes për të gjithë, rend disiplin, drejtësi, të gjithë për ekoshtetin dhe kemi hirë në NATO, mundemi edhe në BE. Sa i përket shëndetësit pjesës tonë, në thonë ne, dëri tani edhe njëre për sërrisë, në thonë sepse lëvizja besa nuk ka qenë pjesë e qeverisë, dhe ne si departament i shëndetësisë, vetëm pak diri sa ti marim qa faculeta, se me të vërtet është vapë në studio. Faleminderit. Në thonë, ne në planin mundemi, kemi thënë se do vazhdojmë të punësojmë institucionet shëndetësore publike për të forcuar kapacitetet e institucionet shëndetësore. Të gjithë e thamë më parë se ose mjek, ose motra, ose teknik, në gjithë digasteret, në gjithë klinikat, apo në gjithë spitalit, është evidente sepse ka munges të punësuar, si mjek, si motra, apo si specialist dhe të gjithë ata, në thonë, duhet bëjmë punësime dhe sa më shpejt duhet të dërgojnë në specializima për në specialitetet të cilët mungojnë. Praktike dhe rritanishme ka qenë, dhe thonë, specializimi është marrë, flasim gjithmonë të spitalet publiket, kur janë marrë specializimet nga spitalet, janë dhënë si pas asaj se qëfar donë mjeku apo sistemi qëfar donë partija. Dhe thonë, mirë është që njëherë të vjen fundi dhe të gjitha specializimet të merën si pas asaj se qëfar i mungon një spitalet, dhe thonë, qëfar i mungon klinikat janë më të specializuar dhe merën adekuat vetëm me atë qëshën, ndërsa në spitalit publike të gjitha qiteteve, si në Gostivar, në të tofë të një themi se është spital klinik, nësë anashtu është vendosë në spitali klinikit të tofës, dhe i shtipit të cilët dëri tani nuk kanë funksionuar, nga pikpamja ime, nuk kanë funksionuar si spitale klinike. Përëndaj edhe ne e kemi, nësë është të programi jonë, i cilë është implementuar të programi mundim, qendra klinike universitarë në Tetovë dhe të vijet në funksion me kapacitetet të plotë, në kuptimin atë që e thamë e dëri parës. Në thonë, duhet i ketë të gjithë departamentet, sikur që është edhe klinika e Shkupit, me qenë se themi se klinika, prapëtën nuk e di se si është klinika e Shtipit, po besoj është në të njëjtën nivel, si edhe klinika e Tetovës, në thonë, me të gjitha digasteret të cilët i mungojnë dhe duke e përsëritur se edhe në spitalin e Tetovës, në klinikën e Tetovës ka universitet shëndetësor, gjithashtu edhe në Shqip ka universitet shëndetësor dhe nuk mund
që të funksionoj në këtë mënyrë deri si ka funksionuar deri tani, do të thonë sepse nga andej dalin mjek, kolegë të rinj dhe ata duhet të kenë të gjitha kushtet të njëjta si bashkëmoshatarët apo kolegët e tjerë që i kanë në Shkup apo të gjithë tjerë që janë edhe jashtë shtetit, do të thonë që studiojnë në Prishtinë, në Tiranë apo edhe në shtetet evropiane. Thonë gjithë kjo është besoj që keni edhe pika tjera, por besoj që edhe në kuadrë të minutave që kanë ngelur, do keni mundësi të flitni për çështje tjera. Të shohim tash koalicioni Aliansa për Shqiptarët dhe Alternativa, çfarë projekte ka në plan që të avanson shëndetin, ose këto dopsi ju që po i përmendni se janë, do me thënë si do e keni do i zgjidhni, po keni plan apo jo, po që ta dinë edhe shikuesit apo jo se normal se ne si departament funksionojmë diku 5 vjetë dhe departamenti jonë është me shumë antar nga të gjithë fushat e mjekësis dhe ne funksionojmë me kompaktësi shumë të theksuar. Kemi pas plan program të mirë edhe në 2016-ën, por tash u vendosë që ne dëshkojmë si koalicion me partin Alternativa, edhe ato e kishin në departamentin e tyre të shëndecis. Ne disa erë jemi takuar edhe para pandemis, do me thënë, dhe i dhamë propozimet nga të dy anët, dhe normal ato duheshte të integrohen, të hekurosen të quaj, të them ashtu, dhe arritëm të bëjmë një program i cili është i mundshëm për të u realizuar për çdo pikë dhe çdo presje nga programi. Ka pas edhe ide t'i quaj pak jo të realizueshme në këto kushte që i kemi, prandaj vendosëm që ato t'i tërhekim, dhe kështu ne programin tonë kemi bazuar në 5 shtylla, edhe atë të parën pra e kemi vënë masat ku dhe përbalemi me pandemin COVID-19 dhe aty janë diku 7 pikat, ashtu unë nuk e di sa kam kohë. Vë shifni, tani do me thënë... Jo, përse nuk na ikni kohë të... Jo, juve të ju jam kohë, po do ngelen pas të edhe qatë qështja tjera, nëse me ndoni se për këto më te për mund të flitë, një minutat e ju e a i keni, gjithë se si. Do të dërë më gjithë, përstajnë, që se lezështë të dërë më gjithë. Jo, nuk kanë ju e të lezëve, di unë. Ato 7 pikat, 5 pikat sa kisha. Jo, me, di u lutën, nëse kam mundësi. Dr. Bekim, mund t'i përmendni, ashtu më të përburime njërzore të kualifikuara dhe përfashkësuese. Pastaj e kemi një infrastruktur shëndetësore që u përgjigjet nevojave të pacientit dhe finansimi i sistemit në përputhje me nevojat e pacientit dhe masa shtesë për një sistem më të drejt dhe efektiv. Sa i përket masave të COVID-it, neve kemi dhënë si propozim seroprevenca. Do me thënë, me një sasi jo shumë të madhe të parave, atë e propozoje dhe kryetari i jonë një partisi, cili po ashtu është mjek, nëse i bëjmë serotestet minimum të një antari në çdo shtëpi, atër dhe kemi një pasqyr epidemiologjike të asaj se çka ndodhë në Macedoni, kush duhet të jeti izoluar, kush mund shkoj lirisht në pun, dhe kjo mund të arjet pra në bashkëpunim me institutet për prevencë. Neve kemi planifikuar që përveç spitalit qytetit të shtatorit, të kete edhe spitalet tjera të cilat dhe ta marin këtë funksion, pra spitalet ku ndoshta dhe ti operojnë edhe pacientët të cilat nuk janë të infektuar, por ato dhe duhet të organizohen që në kuadrë të reparteve të tyre, pra të kene edhe reparte ku dhe trajtohen pacientët, se juve nuk e dhja e dini, termini im është i blokuar kretë. Ne më nuk meremi me kur gjë tjetër përveç me COVID-in. Edhe pse kjo nuk do thashtu. Kemi rastet urgjente trajtojnë, po? Po, trajtojnë, thonë që jo. Rastet urgjente, s'pako ashtu thonë mjekët dhe shtetarën drego. Pastaj, ne kemi në plan që duhet bëjnë një trajnim të vazhdueshëm të personeli shëndetësori cili është më i rizikuari. Ka pas rastet për shembull në spitale ku nuk ka pas asnjë edukim, asnjë organizim të asaj se si duhet të mbrohen punëtorët e shëndetësor. Shumë e rëndësishme është edhe shëndeti mendor. Se këto pacientët cilët e kanë kaluar COVID-19 janë me shenja të rëndë, me shenja, themi, fillestare, psikologjike, por edhe psikiatrike. Ne atë kemi planifikuar pra në që në çdo vend urban, në çdo vend urban të ketë minimum një epidemiolog, një infektolog edhe një anesteziolog. Këtë e kemi të amanduar me partën elektronikë. Neve
kërkojmë edhe do ta realizojmë në momentin kur do ta marrim edhe qeverisjen mbas 15-it, që reparti infektiv në Spitalin Klinik në Tetov do të ketë përparësi dhe gjitha repartet e tjera, ai duhet pra ta marrë pozicionin për fushën e pologut, po edhe më gjërë, se në Spitalin Klinik Tetovës mjekohen e pacient, shumë pacient pra edhe nga qytetet tjera. Dhe neve do bëjmë edhe një rishikim të rezervave shtetërore, pra të mjeteve mbrojtëse. Njërë do të regjistrohen cilat janë rezervat, në anën tjetër pra do mundohemi që me stimulime nga qeveria e arshme e Maqedonisë të mundet të kemi edhe prodhim vendor. Pra mos varemi prej shteteve nga jashtë. Kjo është sa i përket Covidit, ndërsa për pjesën tjetër atëherë. Do vazhdojmë, kemi edhe doktor Zener. Kështu une, nëse platforma zgjedhore juaj. Po. Une mund kështu pak edhe unë. Se tani nuk do ju gjem të befasuar, domethënë pandemia siç ju gjetin fillim apo jo. Tani domethënë pamarrësisht se kush do fitojë në zgjedhje, të duhet domethënë të jetë i gatshëm dhe të di se si do menaxhoj domethënë me COVID-19. A besoj se do të jetojmë me këtë virus edhe mjaft kohë ashtu siç thonë ekspertët. Ashtu domethënë. Po normale dhe pika tjera kryesore. Po çuar me këtë pandemi. Duhet, do me thonë, për këtë edhe që e përmenda edhe herën e kaluar economic resilience, ose një elasticitet ekonomik. Do me thonë, kushteti mund të absorbojë këtë sulmin e pandemis. Gjithsesi, pandemia në gjeti ashtu si që ishin sistemet shëndetësore në botë. Qëfar do bëni tani, doktor Zemis? Unë e kështu do të thonë, do me thonë, spari sa i përket resurseve humane, që të gjithë dhe të i përmendim këto. BDI e Bashkimi Demokratik për Integrim, unë mund të thëmë nga fillimet e mija në klinikën universitare, 2011 në punësuan bi 70 mjekë. Do më thëmë, kur ishte zënës kryeministri, tashën bëja rësmoni ministri shëndecis, ku ato mjekët u rritën, u zhvilluan, edhe tashën specialista edhe shërbejnë në këtë pandemi në vijen në parë, do më thëmë, të frontit sej për këtë pandemis. Gjithashtu, ne marim i pjesë edhe në sistemin arsimor, qof në Shkup, qoftë në Tetov. Të gjithë dhe t'i përmendim ato, për resurset humane nuk kryon, do me thonën, për një moment. Edhe atë strategji duhet, kjo është strategji afat gjatë që me kujdes të gjithë duhet të kemë. Se i përket investimet kapitali edhe sina gjeti, do me thonë, kjo pandemi. Si që shifni, spitalet po rialokohen, do me thonë, vende spitalet të reja po hapën, por se i përket platformës që më shkoj unë tash mbrapa, më falë një po, do më tonë bëdia qasin dhe shëndecis e ka sikur që është dhe struktura shëndecis. Fillimisht nga shërbimi primar, aj sekundar edhe terciar, më në fund duke përfshirë të shëndetin publik edhe mjekësien preventive. Se i përket sistemit, do më tonë shëndetit primar, do më thonë një përqindje e madhe në bëhatë, do më thonë nga sektori privat, bëdia qasin do të ketë sikur se ndaj sektorit privat duke për krah atë vijen e parë, do më thonë, ose sistemi shëndetësor parsor ose primar. Dy, e kemi sistemin të dytë, i cili jonë spitalet klinike ose spitalet e përgjithshme, po sa qërisht nëse flasim edhe për pjesën shqiptare, spitalet e përgjithshme në Kumanov, spitali klinik në Tetov, i cilin dhe është në nivelin sekundare, në të cilin e kemi në plan, gjithashtu të shëndrem në qender universitare dhe të shërbeje si qender terciare, në nivel terciar, i cili shtresa e dytë, pra shkala e dytë, tjetë ajo që do të absorboje, do me thonën, pacientash, të cilat do të janë të referuar prej sistemit primar, edhe, do me thonë, sistemi terciar, ku primar, prioritet e kemi spitalin, do me thonë, klinikën e Tetovës, duke i zhvilluar departmentet edhe shërbimet edhe duke shëndruar në vend ku edhe do të kemi shërbim terciar, por edhe gjështë ashtu, do me thonë, qender akademike ku do të zhvilluar në kodrat e arshme miksore në vend. Për këtë pjesë, ka kush replikë? Por, besoj si replikë dhe jenë më të shkurta se ajo që doni të prezentoni para shqipu. Unë demokratik për integrim nuk e kuptoj se përpilon në programe të reja shëndetësore, kur nuk i ka realizuar ato të përpara që jam bërë.
Për shembull këtë 2016-s programin është i hequr komplet prej gjitha mjete, këto rrjeteve sociale, bile edhe te vefaqja e BDI-s nuk mund ta gjeni programin e vitit 2016. Tash ju na treguat planet që i keni, unë do t'u tregoj se ju keni propozuar që në çdo 1000 banor duhet të ketë përkudese shëndetësore e pa realizuar. Poliklinik duhet të ketë në Haraçin, Saraj, Studeniçan e pa realizuar. Urgjencat që i tham nuk janë të realizuara. Bile në spitalin e Tetovës keni dy specialist të mjekësisë urgjente, të cilët tash merren me diçka tjetër në vend se të punojnë në urgjencë. Ndërtimi ose rekonstruimi i ambulancave në vende rurale, dështim total. Realizimi i programeve preventive kuadro të reja në këtë sektor, vendisimi për jetë të shëndetshme. Spitali Klinik i Tetovës nuk duhet aty të hyjë se keni premtuar ndërtimi i objektit të ri të spitalit, sigurimi i hapësirave për institute laboratore dhe hapja e klinikës të stomatologjisë, e cila nuk është. Kërçov. Unë seriozisht disa herë kam qenë në spital, kam qenë i kritikuar shumë për BDI-s, por duhet të pranojmë se ajo 10-15 herë është bërë hapja. Dhe sot e kësaj dite, ndërtesa e re, të më gati është e vjetër, ajo rënohet, ju e quani si objekt i ri, ajo është më duke u rënuar. Spitali i përgjithshëm në Struk duhet të bëhet spital i ri, u premtua edhe nga ministri, i ish zëvendës, ministri, kryetari i komunës të Strugës, asnjë lëvizje. Në përgjithësi, kur flasim edhe për ndërtimin e qendrës universitare Nëna Tereza, me siguri ka është kolegu, nuk mund të afajsojmë se ai këto koalicionin e kam botash, asnjë lëvizje. 80 milion euro e paramendonte VMR-oja si qendrë të re, aty duhet të ndërtohet një ndërtesë e re, edhe ato e që një natë qendrët të re klinike, dhe 6 milion euro ne i kemi umbur në ato plane që i bënjë se si dhe duket ajo ndërtes. Kretë këtë pune ka bënjë një firmë italiane e cila sot e kësaj dite nuk i dhjet adresa as në Itali, as këtu të ne. Edhe plus, BDI-a, kjo më falni, do me thënë, Ministri Filipçe, pra i qeveris LSDM BDI, tash nisën të bëjnë alokime disa herë, njërë këtu, njërë ande, dhe atë shumë kohë kemi humbur që qendra e re klinike Nëna Tereza në Shkup është kërkundi dhe është njëra prej pasojave se ajo më nuk i plotëson kushtet në asë një pikpamje, sidomos disa ndërtesa, atë që janë të vjetra sa nuk i ngjajnë në spitaleve dhe me të vërtet kërkohet një ndryshim, a ndryshimi dhe jetë Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa. Dr. Seat, nga se jo, vazhdojnë ju, patët replik, që pas taj ndalemi po... Më në një replik edhe nga do? Po, po, si jo, a ju i bje si kur më së pëjë, si jo, vetëm se normal bje po. Po në minutajin për programën, më të lëgjoj dherë në gjithë programe, po do të më të sakt, më të përpikte e më së përmendi, më së përdorim në një herë në edhim, gjithimi poliglot, disa gjumë, mos përmendim në i... Terminologi të huaj, se nuk në kuptojnë... Shikos. Shikos dhe thjesht nuk në kuptojnë. Se, dim, do njërë englisht, do njërë italisht, do njërë... Unë kisha me kolegën në kratë majtë që e kam, me BDI. Tha resurse njërzore, po shumë sakë. Resurse njërzore keni, ama resurse njërzore partijake. Pa meritokraci edhe pa profesionalizum. Edhim. Edhim si këni prënumë. Një, departamentet tha, di hapim departamentet. Nga 2006-2008, 2007 hapi Partia Demokratike Shqiptare, hapi fakultetin e mjekësisë. Nga 2007 deri 2020 ka 13 vjetë departamentet jonë, s'keni njërës. Njërës s'keni. Keni njërës, keni vë njërës partijak. Nëse një kontroloni përste. Dohet njërës tamam për atë punë. Përsa... Me kolegun për balë, do i thoja se ka qenë, me sa di një gjësh muaj, ka qenë edhe, si kishte, lëvizje, ka qenë në qeveri, ka qenë Ministrë Shëndësisë. Ju lutëm, Ministrë Shëndësisë, sa gosht da vëmë gjatë, edhe ju si u theqës i... Shumarova, nuk marova, kësë pas të prejgjilu. Në regu. I u dheqës i oftalmologjit shkupit, ake. Drejtër i... Qarë bënd tjo, gjash... Ja, personalisht. Shqyqy që s'ke pas nevoj, do në thënë s'ke artë në klinik, ka shofisht si duket klinik.
E di shumë mirë. E di shumë mirë se kuadrat tona janë aty. Kuadrat ne që kemi qurë. Ta thash në fillim, neve jo kemi qurë juve. Sigurisht e di shumë mirë, tani mos him personale, ti di se kush e ka qurë. Këto të BDI-së të në që aton, kanë që... Jo, jo, mos përmendi emër, do të përmendi emër tani. Nuk kanë emër. Se duhet të përmendi emër në të jetë shumë. Përmendi emër në mos... Ti e nga Tetova, a e nga Tetova? Unë e nga Tetova. Je nga Edim nga Struga, je, ama jeton Tetov. Regull. Do të tregoj kush ka qohet? Mendoj se është vërësi ku jeton, po urna do të tregoj. Jo, i bonë një pyetje, sa gozhda ka bo? Ju lutëm, më tregoni, edhe ju, qarë keni bo, e të shohëm. A së është më mirë edhe të dëgjojmë se çfarë do bëni nëse eventualisht do njëri prej jetë? Po jo se ju drejtohu, unë nuk kam që e mbroj kuadrin e BDI, së më ju drejtohu. Po edhe ka qenë, 6 muaj, 7 muaj kënë qenë qeverinë. E që në 7 muaj, një BDI. Unë vetëm se duat nëse më leoni. Jo, pa tash, veç pak se... Pa, po. Qërë ishte divizion. A, një, do keni mundësi? Jo, pa, duhet përgjigjëm kontra. Po, edhe ju duni, po edhe... Aha, okay, unë vetëm se shkurt, ama... Okay, për parësien dhe të rbekimit. Vetëm se desha thëmë se të gjitha të kolegët që u pranuan para mund të thëmë, 9 vite, nuk ishte ajo kush me qëfarë libres, se ato as edhe po të kishin pos lidhje me do një parti politike, që e di se s'ka qenë, do me thonën, qëllimi të s'ka qenë, do me thonë, punësim partijak, as pak. U hapën aqë vende ku kishte vend për të gjithë, që ishim të diplomuar, dikush ka pritur ma shumë, ma pak, unë e vetë kam punuar tjetër punë, që s'ka pas lidhe me mjekësien edhe kom qenë në pritje. E pata shansin tim, edhe u bona të shki kuadrë që ndihmoj, jam ati ku duhet. Gjithashtu ka pas normalisht edhe njerëzi me tjera afiliacione politike, por ato, qka është me rëndësishmja, ato nuk pysin pacientin ti cëla partia, ato të gjithë kontribojnë të gjithë qytetarëve të këti vendit, këtë vetëm se desha të thamë. Në regull, do me thamë, unë nuk duha ta personalizojmë këtë debat, se të është... Po, në regull, dhe gjithë, për... Qarë ka bëhë ministri shëndësishmë? Për diplomimin tim, për rrugën time profesionale, përveç prindërve, kërkuj tjetër nuk mund t'i falem, do me thënë atyre u përkullem deri në tokë, shtu që kam pas disa raste edhe me do eksponentë BDI-së, nuk e ditë ashtë ato thënë që ato mund më bëtë mira, unë kur nuk jam ishman që kam qenë antari Partisë Demokratike Shqiptare, unë edhe sot e kësaj dite i ledzoj librat e Arben Gjaferit, dhe për mua... Po lere më burit dhe u tjetuje... Amo lere, pse përmendë në tonë? Lere që të rije në qëtësi... Po tasha, atë më lështë të marë... Po pse përmendë një gjithmonë... Po është kontra replik, tash, më le unë e të... Jo, kontra replik do bëjt gjithmonë. Mos përmendë një gjithmonë për pojena kritika Arve Gjaferit. Që qenë Arve Gjaferit do rishe në nënën Arve Gjaferit. Ajo është drejt a ime... Rego, a këthemi të shëndecia në telefonat? Jo, pres përgjigjen, për ministrin. Për burit dhe u të shkakërë? E lëmë pjesën të ndë, dakord, e morëm vërë. Unë e dhe flasë ka du une. Pjesë e ministrin, që ka bo ministrin? Lere, do me thënë, unë jam krenar që kam qërë në PDSH, dhe atë nuk mund më afshije kërkush, dërsa, sa i përket angazhimi tonë në ministri, ishte një periud prej 100 ditve, dhe ju mund të shifni se në ato 100 dit u zvogluan numri i mërgimit të mjekve në përgjithsi pra prej Macedonije e jashtë shtetit. Ne nuk kishim ko edhe për shumë projekte të mëdhaja se ministria ishte e udhëzuar në mënyrë të mbyllur shumë, se ishte një regjim i papar, udhëzuar është nga një njeri që nuk ka lidhje me mjekësin, por sa i përket klinikës të oftalmologjisë, klinika e oftalmologjisë ishte në gjendje shumë të mjerueshme. Klinika e oftalmologjisë rjetë të, si të në qatia të vetë sala e operacionit. Kemi pas loj insekte në përdhomat e pacientve. Do me thënë, ne arritëm për 3-4 muj, atë klinik të akthejmë në një strukturë normale, ku mundet pacientit i kaloj ato 2-3 dit ose ma shumë. A që ishin, do me thënë, potenciale, se gjithë klinikat ishin me borgje shumë të mdhaja, ne atër arritëm që edhe me 9 milion denar pra, për 6 muj, ta zvoglojme borgjën e vetë klinikës. Ja, që farë pas kanë bërë. Një rëmë të këtë vogërë. Më falë, do të falë këtë rëpli, pa qeter të bëjë rëpli. Kolega tha që gjatë 6 mujve, tha indaloj. Që të ndaloj? Ndalimi mjekve, unë jonë vetë kirurë. Kur ka qenë në qeveri, dhëmëra BDI,
ju e dini edhe këto ka ndodhur, që kujtarët nuk u pagunin. Dinë shumë mirë. Erdhi qeveria e LSM-s, zotit Zoran Zaev, edhe i rriti rrogat. Kjo ishte arsye që u ndalen një, edhe arsye më e madhe që u ndalen nuk migrojnë, shkaku i koronavirusit. Kjo është arsyeja se nuk i ndalet ju, s'ke 6 muaj. U thash gol, nuk tregove sa ministri, dakor, fole për veten, ministri çfarë bëri? Çfarë bëri ministri juaj? Për 6 muaj. Po për 6 muaj ishte kryetari aktual i Komanovës, Taravari, i m'fali, Gostivari, Taravari, a ishte minister i shëtësis. Qarë bori gjatë gjesh mujve? Thuj një gjohë, boni këtë. Në gëllë, vazhdojmë në... Ska, ska. Doktor Zeqiri, pa. Ti si po në angesh fakte... Fal, edhe pas taj dojnë të marën qeveri, jo marën. Lenja, kush dita marë qeverinë, kush funksionon? Të prandaj, se të thamë edhe parës, ne s'kemi qenë pjestar të qeverisë, dhe prandaj kolegët tjerë në thomë kanë më shumë eksperiencë dhe i plasin ata që kanë kalu. Prandaj, unë e plasë cilët janë planet tanë, prandaj. Armën, duke filluar nga punësimet, nga rritja e pagave të mjekve, nga mbajtja e mjekve këtu, e shumë qka, do me thonë, ju mund të keni... Prandaj, unë duke isha vazhduar ma se qëfar do bënë, do thonë, nuk temi të ka jo se qëfar është bërë, apo qëfar nuk është bërë, do me thonë, ne si Lëvizje Besën, nga Departamenti Shëndetësish, i kemi parë, do me thonë, resurset që janë në Republikën e Maqedonisë dhe resurset të cilët mund, resurset e reja, të themi, ata të cilët akoma nuk kanë hikur nga vendi, do me thonë, sepse ne, ata resurset që i kemi, ndash në mjek, ndash në personel, apo ndash në hapsira, ata ne duhet ti modifikojmë hapsirat të cilët i kemi, ti modifikojmë për valën e re që na pret, sepse ne nuk mund të krijojmë hapësira të reja, nuk kemi ne kapacitetet e Republikës Kinës apo Gjermanisë për një atë bëjmë një spital modern, ultramodern, me gjitha mundësi që mund të na ofroj. Do të thonë, kapacitetet që i kemi nëse mund ti modifikojmë, sepse ne thamë edhe parës, ne kemi munges personel, do të thonë, njëjtën gjë ka edhe klinika infektologjisë, po edhe spitali tet shtator, do të thonë, edhe ata kërkojnë ndihmë, do të thonë, duhet të ketë mjek që vëndimojnë pulmolog, do të thonë që janë për katedra, ose në spitalin e Gostivari, do të thonë duhet të ndihmojnë mjekët internistë, ata të cilët janë parafërsisht më kompetent për të dhënë ndihmën e parë të gjithë të sëmurëve me COVID-19. Dhe ne kemi paraqitur që të gjithë të rrit, mjekët e rrit të cilët mbarojnë fakultetin në Republikën e Maqedonisë, sepse shumica, do thonë, ne kemi parë në konkurset e fundit, flas për Gostivari, nuk e di si është në qytete tjera, po besoj e njëjta është, do thonë, në konkurset e fundit, do thonë, hapet konkurs për 10 mjek, dhe në konkurs vinë 9 mjek, do më thonë, është diçka frikësuese, mund të them, sepse shumë ka mjek të rinjë të cilët me nëzitim e mbarojnë fakultetin, marin licensën dhe i drejtojnë shteteve evropiane, sepse i drejtojnë për shkak të kushteve të cilët janë kushtet e punës, në gjitha ata në programin tonë, apo në departamentin e shëndetësisë, kemi para parë, në pikës pari, të gjitha spitalet duhet të investohen, të renovohen, dhe është për të mirën tonë, dhe si mjek, apo si punojnë, dhe për shëndetin tonë, po gjithashtu më kryesore ose me atë, dhe të regojmë kujdese dhe ndaj pacientëve të cilët do vinë dhe do ndjehen mirë edhe ata, kur në spital do ketë regull, apo kur do ketë diçka apo gjithë qka të jetë e re, e renovume, ne nuk themi se nuk janë investuar, po evident është që nuk është investuar atë sa duhet. Dhe më thonë, investimet ka patur, dhe më thonë, jo në të gjitha vitet e që kur e njohim në Republikën e Maqedonisë nga pavarësia, mund të themi se në tre vitet e fundit, qeverisjen e fundit, ka pasur një, si themi, haprim për para, dhe më thonë, duke u nisur nga jo se u rritën rogat, dhe më thonë, kjo qeveri ishte e qeveri që i rriti rogat, dhe tani në programin tonë të arshëm, do të thonë, kemi plan program, do të thonë, për çdo vit, do të thonë, për 4 vit qeverisje, e kemi që të rriten edhe nga 10% në vit për të gjithë punonësit shëndetësor. Do të thonë, rritja që u bë më parë deri 40% për ata 3 vite që ishte, do vazhdoj çdo vit me 10% derisa të arrijmë në një nivel rroge me të cilën edhe ne si mjek mund të mburimi apo edhe mund t'i themi një kolegu të ri se rroga është e mirë, do të thonë, ti mund të punosh dhe kushtet e punës i ke ato që i ke, duke menduar se duhet të bëhet investime kapitale në rindërtimin e spitaleve, po edhe aparaturave të reja të cilët do na ndihmojnë në shërimin e pacientëve. Po.
Do kisha vazhduar me këtë temë, do me thonë me programin, sidomos për mbajtjen e mjekëve këtu, rritjen e pagave nga se mjekët e kërkojnë këtë me vitet të tëra, do me thonë, është bërë një rritje, sa është ajo mjaftushme ju vetë jeni mjekë, ju e dini shumë mirë zonë, çfarë do bëni ju dhe vallë e keni futë mbajtjen e mjekëve, rritjen e pagave, ofrimin e kushteve për punë, vendeve punëve që mos ikin mjekët, se edhe ashtu i kemi numër pak si plan. Do me thonë, sipas analizave që i kemi bërë neve, kjo me mënyrën e dy drejtorve, me ndarjen e qendrës klinike në 31 institucionet veçanta, është një hargjim i madh i buxhetit të shëndetësisë. Dhe ne atë e kemi paramenduar njërë për qendrën klinike që të bëjmë një reintegrim të klinikës, duke i eliminuar drejtorët organizativ, se ato shpesh i quajnë drejtor ekonomik, ato nuk janë drejtor ekonomik, ato janë drejtor organizativ, që sipas ligjit të qeverisë VMRO BDI, ato janë mund të jenë ose jurist, ose ekonomist. Partin me të cilën jeni ju në koalicion, ato prej 2016-ës premtuan që do të reintegrojnë klinikën edhe do t'i eliminojnë të gjithë drejtor, mendoj të gjithë këto drejtorët e dy fishtë. Ne kemi në plan që jo vetëm të qendra klinike dhe jetë me drejtori, me bord të drejtorve, dhe një drejtori i qendrës klinike, kretë kjo e njajshme me modelin e Ljubljanës. Se Slovenia me Macedonin, jemi aty me banor, mirë, ato kanë më shumë finansa në shëndetësi. Bugjeti është po, bugjeti është shumë maj matë. Dhe mund vjen që di si, lësë dhe mëja, është nuk u drejtojmë juve, po, lësë dhe mëja këto 2-3 vjetet e kaluara, nuk e mbajti fjallën e dhënë që të bëj reintegrim, aty me siguri ka pas presione tjera nga partia e BDI-s, por nuk du të më ande. Po ashtu kërkojmë, planifikojmë, që edhe në për qytete, nuk ka nevoj të ketë spital i përgjithshëm i qytetit, edhe si që është spitali i përgjithshëm i qytetit, dhe shpia e shëndetit. Prap keni 4 drejtor, 2 kështu dy drejtor ekonomik ose organizativ si i quen dhe këshilla drejtues. Qendra klinike ka 30 këshilla drejtues, her 7 ajo është diku 210. Nëse e shumëzoni këtë me 100 euro, do me thënë këto janë miliona që hargjohen. Në plane kemi që të kryojmë qendra regionale, të bëhet regionalizimi i shëndecis për shembul me shembulin e Kroacis, ku e une dhe kam kry shkollimin tim. Andet, do me thënë, keni qendra rajonale, do me thënë, pacienti prej mjekut primar, duhet shkojt e mjeku sekundar, dhe aj pastaj nëse duhet, e dëta qojnë në atë qendrën regionale. Nuk ka nevoj kret të vinë në Shkup, se Shkupi, qendra klinike në Shkup, mjekone dhe sendet të cilët i takojnë mjekësis sekundare edhe asaj primare. Në vazhdën e asaj, deri sa ishte VMRO me BDI, disi edhe mjekësia sekundare u atrofua, rezultatin ju e mund të shikni, do me thëmë pacientët kalojnë prej të mjeku i familjes direkt të qendra klinike. Ne kemi planifikuar edhe të bëjmë një digitalizim të plot të gjithë sistemi të shëndetësor në Macedoni, që pacienti kur kalon prej mjeku të mjeku më sket probleme me qëfar analiza ka pas, qëka duhet bëjë, do me thëmë kjo kretë të jetë digitalizuar dhe me një kartel, do me thënë, ju dhe t'i keni të gjitha të dhënat e pacientit gjatë shërimit të ti. Shumë është me rëndësi të bisedojmë edhe për partneritetin publiko-privat. Pajtuar një kolegë se Ministri Filipqe ka pas dështime të cilat ne na dukeshin edhe të çuditshme, si ishte ajo me centralizimin e laboratoreve, centralizimin të laboratorëve ku paraqitën firmat të cilat ishin fillestare. Pastaj, kardiokirurgia pediatrike paramendoni komplet, kaloi prej qendrës klinike, u transferua në Zhan Mitrev, nuk kishte sukses në prej fillimit u thamë se mënyra se si bëhet ishte jo adekuate, jo transparente. Dhe tash paramendoni i gjitha i ekip ka kalu në një spital. Kretë tjetër, dërsa spitali i shtetit kam betë pa Vërtetëshi, pastaj do vazhdoni prap, nga jo që jo ngel. Kjo është ajo kryesore, shtyrë e ditë, po, se, doktor Zener?
Okay, pjesa. Doshta ishte më mirë na ikni ta krym kret kët, pastaj. Po po, ashtu ku vjen si Juve në nos. Tash është debat megjithatë. Ndryshe është kur jeni vetëm thënë një person, dy, ndryshe është katër, vjen si. Pra, pjesa më e madhe e masave të planifikuara kët vit që e lëm pas është janë zbatuar tashmë dhe atë vazhdimësia e tyre projekteve, pra midis tyre është punësimet të mjekëve të ri, specializimet, posaçërisht mbështetja e mjekëve të ri, ku do më thonë prej e dini se ato filluan të paguan duke specializuar, shkaku se e përmendëm, do më thonë, se sa është e rëndësishme të i krejmë të resurse humane, të cilat do t'i përdorin ato pajisjet e reja që do t'i marim gjatë modernizimit të sistemit edhe thjesht atë infrastrukturë që e përmenim ne të gjithë do t'a mbushin, se kemi spitale, do me thonë, po ato nuk duhet të jenë të zbrast. Si do i bani mjekët këtu, doktor? Absolutisht, do me thonë, ju e dini se pagat ishin në rritje, 50% të specialistëve, 29% të mjekëve am edhe të bashkëmëtorve tjerë, 15% ku gjithashtu tek infermierët i kishim, do me thonën, kishim një rritje prej 33% të, po kjo në kosht mjaft, normalisht pesha që, bara që mjekët konkretisht edhe tash në këtë pandemi e mbajnë, si di gjithdojrë të thonë, ajo nuk paguhet, edhe gjithmonë duhet të punojmë rreth rritjen e pagave, por ka edhe një moment shumë i rëndësishëm, që shkaku se shumica e mjekëve, po edhe të rritë të tjerë që e lonë vendin dhe shkojnë jashtë, nuk shkojnë vetëm se shkaku i aspektit financiar, po shkaku i mundësive të zhvillonë si mjekë, të realizonë si mjekë. Ashtu që edhe këtë kemi një pikë synim, do me thonën mjekët këtu që janë të kenë mundësi të zhvillonë, të trajnohen edhe të shërbin popullit të tyre në shëndetin publik që e kemi, i cili si sistem është i mirë shkaku se kemi një mbulesë, do me thonën, e përmbajnë, ma tash më zbom si shto mjeku më së përmendi fjallat të huaj Universal Health Coverage, që është një piksinim i kombeve të bashkuara, por ne e kemi atë moti, por vetëm se duhet të përforcojmë. Shkaku se mjekët më shumë gjithashtu e lëshojnë vendin shkaku i mundësive për realizimin e tyre jashtë vendit. Ashtu që edhe kjo do tjetë një pikë rëndësishme. Unë e këtu isha ndalë që më smarë më të përku. Regu, doktor Demiri, eventualisht nëse dini fitues si PDSH, si do imbani mjekët këtu, do i rrit një pagat edhe më të për kushte, do aplikoni për punë? Kjo realizohet, tha dhe kolega dhe kolegu tjetër, që në teori gjithë mbanë, pa budget nuk mbanë të si që. Budgeti e kemi në programë në zëvendës kryeministër kryetari i partisë, budgeti që i takon pjesës tonë, duke pat budget, realizohet gjëgjo. Një. Tre arsye, unë e besoj që duhet për ti mbajt mjekët, kolegët, që mos ikin, e para gjerë, e përmendë dhe më parë, pranim i gjithë mjekëve me konkurs. Satë him në qeveri, pranim i gjithë, pa konkurs dhe më të pranon, gjithë, ata që kanë baru e kanë diplomë, faldojnë me kësisë, pranon. E para. E dyta, duhet sigurim, sigurim maksimal, sigurim edhe mbroqe, në gjdo aspekt, sigurim pun, sigurim për gjëgjo. Edhe e treta që e kemi në program, brënda 4 vjetëve, 50% rroga e mjekve doritet. Këto janë 3 pikat, këto realizohen vetëm nëse zgjidhet zëvendës kryeministër, kryetari jon i nderuar, zoti Mendo Thaçi. Me qenë si do me thonë, 15 minuta ma mërmenja jemi diri ka fundi emisionit, e një gjithë tjetër për cilën unë personalisht dhe mendoj se dhe qytetarët duan të adin, është se si do i mundësoni qdo qytetari, pavarësisht se ku jeton të ketë shërbime të mira, cilësore dhe aty ku jeton, pa bredhur, do me thonë, prej vendeve rurale, në për komunat të ndryshme, në për spitalit e qytetit, e pastaj në qendrën universitare. Letë fillojme? Letë fillojme, në thonë, sepse ne
Do të thënë të programi janë, do të thënë njëra ndër pikat, është pikërisht kjo që ju e cekët, dhe do të stimulojmë mjekët e ri që të punojnë në zonat rurale, duke dhënë grante për mjekët e ri dhe që duan të hapin ordinaca në zonat rurale. Vite më parë ishte, do të thënë kjo, do të thënë njëra qeveri e bën tek këtë, do të thënë në të gjitha zonat rurale kishte nga një mjek dhe sa e maj mend edhe atëherë kishte një simulim goxha i mirë, por pastaj nuk e di se çfarë ndodhi me atë plan dhe të gjitha zonat rurale besoj që 95% janë mbillur dhe me sa e di as kërkundi nuk funksionon objektet, ordinancat të qëndrojnë por vetësi mjekët janë të pak nuk të cilët merren me trajtimin e nuk e di se çfarë ndodhi do të thonë ishte puna te pagesat të cilën kishin do të thonë ishte e vogël apo ishte diçka tjetër edhe ajo që të gjithë mjekët thamë edhe parës ikin nga maqinia dhe dalin jashtë dhe nuk mund të stimulojnë që të rinë në një vend të largët dhe ajo në qofse në atë vend të largët, të themi pjesë rurale, ku diku edhe ligja të elemajment ishë diku mbi 8 kilometra tjetë të quetë zonë rurale dhe në qofse ajo rrugë, në qofse kishte rrugë, nuk pastrohet dimri, dhe thënë nuk mundet edhe mjeku, as mjeku mund të shkojë të pacientët, po as edhe pacientët në qofse do i duhet të mjeku që të dërgojnë në spitalin regional të themi, apo të qitetit, apo në klinik, dhe thënë nuk mund bëhet transporti adekuat dhe ata e shifshin se janë lënë të vetëm në luftë me smundjen në një pjesë apo në një region ku askush nuk i ndihmon. Do të thonë ishin vetëm fjalë se do bëhet gjithçka në zonat rurale dhe plani nuk shkoi ashtu si duhet. Por ne kemi një plan me të cilin besojmë që do arrihet, do të thonë që në çdo zonë rurale të ketë mjek pikërisht në mjekët të cilët mbarojnë studimet në fakultetet e Republikës së Maqedonisë, të ketë një pagë e cila do i stimulojë ata të rinë dhe deri diku të premtohet atyre se të themi pas 2 viteve punë në atë pjesë rurale do mund të transferohen pastaj në spitalin lokal më të afër që aty pastaj të kenë punësim dhe të marrin specializimin e në të cilën ata kanë nevojë, sepse edhe më parë thash ishte plani udhëzon zonat rurale dhe dikush ngeli edhe 4-5 vite dhe nuk mundeshte të transferohet në spital apo në klinik dhe besoj që ai ishte problemi më i madh te zonat rurale sepse nuk funksionoi dhe siç thamë edhe parës edhe infrastruktura. Doktor Statish, po, koalicioni juaj? Koalicioni jonë... Si e ka para parë çdo qytetar të ketë shërbimet cilësore aty ku jeton pa bredhë shumë? Atë e dëshmuam neve edhe në 100 ditë që ne ishim të vetmit edhe të parë që në Haraqin organizuam të ketë ambulant me shërbim 24 orë. Ne ishim të vetmit që në shutë këmbas nuk e di sa dekadave gjetëm ginekologe e cila punoj shumë gjatë dhe ma vonë nuk e di që ka ndodhi me kolege në u largua. Ne jemi të vetmi që në atë 6 mujor i bëm tabelat në gjuhën Shqipe në qendrën klinike ku pacientët edhe shumë ma letë mund të gjindem. Për të arritur çdo qytetar të ketë shërbim shëndetësor, ne duhet të respektojmë Kroacinë. Ato është një shtetë me ishuj. Nuk ka ishull ku ju nuk keni ambulant, nuk keni helikopter dhe nuk ka spital regional i cili nuk ka heliodrom. A i keni pa heliodromin e qendrës klinike si duket, ju edhe ta bini pacientin nuk mund ta transportoni deri te urgjenca se terreni është shumë i rënd për ta transportuar. Ne e kemi paramenduar që 6 mujorin e parë të hartojmë një hartë elektronike, të bëjmë një mapping të gjithë spitaleve shëndetësore në Republikën e Maqedonisë, ashtu si ndodhet në Gjermani. Dhe studenti i ri, mendoj mjeku i ri i cili hyn në web faqen e Ministrisë Shëndetësisë, mund ta gjej veten në gjitha spitalet e Republikës së Maqedonisë, ku ai mund të angazhohet. Sa i përket asaj se si do t'i mbajmë kolegët e ri, normal që pagesa rroga është njëra prej momenteve kyçe, por ne tash si mjekë edhe pajtohemi se në kohë pandemie tash ne nuk mund flasim për pagesa, është e vërtetë se rrogat tona janë të rritura, kujdestarit janë më efikase dhe janë më të paguara, por nuk u arrit të rroga neto që duhet të jetë 100.000 denar që u premtua atëherë, po si u premtuan edhe këto poenat e mjekëve am që duhet të mbrin diku në sa ishte diku në 90 denar, a në 70 denar duhet të stomatologët. Edhe këtë nuk e ka arrit, por në përgjithësi ka pas një ndryshim mbas ati ndryshimi që u bo.
Si e paramendojmë të ndalen mjekët? Ne kemi paramenduar që çdo fakulteti mjekësisë në Republikën e Maqedonisë së Veriut të organizoj ditën e karrierës. Dhe ju në atë pra mjekët e ri ose ato që janë viti 6 pra absolventët, për afërsisht do informohen se çka japin, çka mundsojnë spitalet klinike, po edhe spitalet tjera. Dhe 10 studentët më të mirë të çdo fakulteti të mjekësisë duhet pa asnjë procedurë pra ato të pranohen në qendrën klinike si student më të suksesshëm, edhe që të mund të ta vazhdojnë këtë karrierën. Ne kemi bërë edhe plan që të bëjmë një diskriminim pozitiv, duam të stimulojmë mjeket femna që të specializojnë më shumë në fushën e ginekologjisë, në pjesën e Maqedonisë Perëndimore në spitalet publike, pra numri i tyre është i vogël. Sa i përket edukimit permanent mjekësor, atë e ka pas edhe qeveria e kaluar, mirë po, ka pas do lëshime dhe kemi ide tjera që ato të bëhen në qendra me renome dhe të jenë më efikase, pra e mësjet turizëm shëndetësori i kolegëve. Se duhet ta... Që edhe një minutë, s'kam që u kry, do me thënë në mandatin ton qeveritar, në 2020-2024, 30 milion euro gjatë gjithë mandatit i kemi paraparë për spitalin klinik të Tetovës, se ndodhet me një infrastruktur të rëndë, aty dhe intervenojmë edhe në atë nepotizmin i cili paraqitet gjatë punësimeve, se ju me ligjin momental, si tha kolegu, paraqitet 9, po nëse paraqitet 15, atë drejtori ka të drejtë të vendose se cilin dhe të pranohet prej atyre 10 më të mirëve. Keni pas raste në Kërqof, konkurs për motra medicinale, e para në listë nuk është pranuar se ka vendosë drejtorit duhet pranohet e dyta edhe treta. Ka ndodhë edhe me mjek në një konkurs në spital, ku janë pranuar kolegët cilët i kanë pas rezultatet më të dobta. Pra juve nëse i eliminoni këto, atër kolegët e rritë të ndalin këto. Si tha kolegu, atër nuk është vetëm puna e pagesës, por është edhe puna e çështja e përparimit gjatë karierës. Dhe ta rinovojmë heliodromin, do organizojmë që parkingu i qendrës klinike të kaloj në Ministrinë e Shëndetësisë, jo si që shtash komuna e Shkupit e cila në asnjë mënyrë pra nuk mund ta menaxhojmë me shumë lëshime, dhe e kemi një pikë të rëndësishme, pra kërkojmë që të ketë mjekësi urgjente. Mjekësi urgjente duhet të ketë në çdo qytet të madh. Tetovën edhe Shtipin nuk duhet ta bisedojmë. Ajo është gjëja e parë që duhet bëhet ande, se kemi shumë probleme gjatë trajtimit të pacientëve të cilët kanë probleme, ku e di unë, në komunikacion, kanë ndonjë problem, edhe vetë transporti i tyre deri aty është shumë problem, edhe keni pa që shumë pacientë për tyre vinë në Shkup, që në disa raste edhe nuk ka nevojë, dhe shumë e rëndësie kemi për fund, që duan të bëjmë, e kemi planifikuar, pra të bëjmë një qendër për menaxhimin e eliminimit të mbetjeve medicinale. Ju e një dëshmitar ka pas disa herë dhe lajme se si organet të cilat janë të operuara në Drisle nuk trajtohen si duhet dhe aty tashmë vazhdojmë ande, pra dhe duhet të bëhet një qender me të gjitha standardet që i plotëson kushtet për trajtimin e mbetjeve medicinale. Po, mune? Po, vazhdojnë, se më duke të nuk pëjhu që i rendin, apo jo, doktor? Nëse hu që... Duke pas parasysht që çdo para që miret nga buxheti edhe ka hëzohet ka shëndeti edhe shëndetësia, nuk është harxhim, por është investim. Edhe se më pak kushton të investojmë në shëndetësi, sesa që pastaj do me thonë të kemi harxhime më të mëdha nëse du të balafaqohemi me sëmundjet. BDI-ja në plan programin e saj, ka do me thonë për të afruar qytetarve, për të sjellur shërbimet shëndetësore, do me thonë planifikon rritjen e kapaciteteve shëndetësore, shtëpia e shëndetit në Likov, pas të e kemi ndërtimin dhe renovimin e poliklinikave në komunat Saraj, Blac, Studeniçan, Haraqin, gjithashtu kemi plan të përmisojmë shërbimin e patronajit polivalent me qëllim që vizitat të shtëpit të janë më të shpeshta dhe përveç të porsalindurve dhe grave shtatë zënë, do me thonë të mund të viziton edhe të sëmuret kronik, posa që rishtasht në kohën e pandemis ku ato janë në shtëpi edhe nuk mund të dalin.
Gjithashtu pajtov me doktor Tateqin ku duhet të përmisohet dukshëm mjekësia emergjente në vendin tonë, si në Shkup ashtu edhe në qytetet tjera më të mëdha, ku planifikohen gjithashtu investime, por edhe specializime të mjekësisë emergjente. Do thotë kjo është qëllimi i këtyre investimeve do të jetë që shëndetit ju afrohet edhe qytetarve. Rekut. Doktor Demiri, krejt për fund mundeni dhe me thanë po që se doni një çështje për ligjin që ka të bëj me të drejtat e mjekve, apo do ju ale juve dhe me thanë minutin e fundit, se cilin nga ju qoftë mesazh si iku, nëse nuk gavoj ora është 21, po thuaj se 30 minuta, dhe krejt për fund dhe me thanë qoftë mesazhi ose të më sakt, pse qytetarët duhet të japin votën juve dhe qëfar ju atyre u premtoni se do bëni në aspekt të shëndetësisë. Një minutë, apo më tepër. Do them një minutë, se dhe ashtu do të e kalon një shkurt, ose ju ose ati kusht tjetë. Fillimisht, një falënderim për zemër në gjithë personelit shëndetësor në gjithë Republikën e Maqedonisë, kudo që janë, e di se e qëfar përballën. Është një smundje, si që e thamë, dhe gjithë, është smundje shumë e vështirë, edhe duhet një reprezentimon të dinë se duhet të bashkjetojmë disa kohë. Ajo kohë nuk dihet, muaj, vite e para. E dyta, që është shumë e rëndësishme, duhet në votojnë neve se ne dim si të qeverisim, di Partia Demokratike Shqiptare, edhe kse radhe në ka bësqeshe dhe Zoti, se në historinë e Partisë Demokratike, asë njëherën nuk ka qenë në listën e votuzve, Partia Demokratike e para. Tanin më njës, 15 korikë, gjithë qytetarët t'jenë sigurt, të pa probleme, të marën gjithë familjet, të majnë distancën, si që e kanë thënë institucionet shëndetësore, të marën familjen, maskat, dorezat, sterilapsin, edhe të shkojnë me datë 15 mëngjes, të votojnë numri një. Sa të hapët fleta e votimit, është njëshi, është Partia Demokratike Shqiptare, është Zoti Mendothaçi. Pastaj 15 ndarë, e zgjidhim ne të ardhmen e shëndetësisë, e arsimit, e financave, për gjithë qytetarët e Maqedonisë. Faleminderit. Si përfundim, Besa, Lëvizja Besa, në kuadrin e koalicionit Mundemi, do bëjmë çmos të gjitha këta që i tham, edhe tre pikat të cilët kanë ngelur që do i themi, që të realizohen në këta 4 vitet e fundit, 4 vitet e bashkëqeverisës të anë, dhe më thonë, e para është që gjithmonë flasim për njerëzit, të cilët duhet a kjenë sa më afër, e cekëm dhe parës, dhe më thonë, duhet në gjithë qendër rurale të ketë, por në pamundësi që nuk ka, dhe dërisa të regulojë që është që e pjesëve rurale, dhe më thonë, ne duhet ofrojmë, dhe më thonë, brenda vitit të parë të qeverisës, do merën 70 vetura, ambulanca të reja, të cilët do jenë në shërbim të qytetarëve, dhe më thonë, që nga vendet rurale, dhe më thonë të kemi për 20 minuta të arjetë sa më shpet në spitalet më të afrta qendrore. Ndërsa për në zonat urbana, ajo tjetë diku më pak se 10 minuta. Dhe gjithashtu gjithmonë jemi duke punuar ka pas filim, po tash edhe do vazhdoj, dhe më thonë që për të gjithë pacientët të ketë barna, dhe më thonë të ketë barna pa kuat, më par ishte me kuat, dhe më thonë vinte data 15 dhe nuk ishte barna, dhe gjithajo bjente deri në nervozizëm, apo problemet tjera të cilët të haseshin dhe thonë të mjeku, të farmacia, të specialisti duhet të shkruen barnat, nuk ka barnat, të shkruen fillimisht dhe thonë tani është hapur dhe thonë që në gjdo dit, në gjdo orar, në gjdo dit të muaj të ketë barna për të gjithë dhe thonë dhe së më shumë barnat e në listën pozitive, sepse më parë kemi pasur probleme se shumë barnat të cilët të themi ne mjekët i preferojmë dhe themi që janë më të mira, kanë qenë në listën negative dhe ose thënë mësak për shikuesit privat, po. Po, për shikuesit privat dhe ka qenë ajo prapë ndesha pacient dhe mjekë se ne i shkrujmë barnat të cilët janë në listën negative dhe ata duhet t'i paguen nga gjepi i tire. Dhe jemi duke e azhuruar listën dhe dhe bëjmë azhurimin e listën me të gjitha barnat të cilët duhet të jenë shumica në listat pozitive dhe sa më pak të ketë në listat negative. Se duhet të votohet Alianca për Shqiptarët dhe Alternativa
nga këndvështimi i shëndetësisë. Po, neve jemi parti e reformuar dhe motoja e plan programit tonë është shtet për të gjithë. Do me thënë, nuk do ketë më diskriminim të gjitha lojeve pra, dhe me votën të cilës dhe t'i ipet këti koalicioni, shqiptarët dhe një pjesë e bashkësive tjera në manë nuk do t'jenë të diskriminuar. Në aspektin e shëndetësisë, ne jemi partia e cila jemi më e pregatitur me program, edhe me antarësine edhe antara që i kemi të departamenti i shëndetësisë, dhe jemi në gjendje që ti përgjigjemi të gjitha sfidave të cilët do të na paraqiten mbas 15 gushtit, pra, 15 korrikut, më falni, që do paraqiten mbas 15 korrikut, sidomos në pjesën e pandemisë që e kemi. Po ashtu, si koalicion, jemi të pregatitur që rinis, do me thënë, të zvoglojmë, njerë dhe jemi të interesuar, pra, të zvoglojmë numrin e emigrimit të rinis jashtë shtetit, sidomos edhe në pjesën e shëndetësisë, dhe kemi në plan pra të arrim edhe në një stadium kur rinia shqiptare, por edhe bashkësi tjera nuk do të kenë më interes të dalin jashtë shtetit, jashtë familjes të tyre. Kërruar, po? Se duhet votuar BDI? Bashkimi Demokratik për Integrim është dëshmuar se i për këtë shëndetësisë, ka sjellë shumë ndryshime në shëndetësi, unë e vetë jam e ndryshim, ka investuar në kuadrat shëndetësore. Të gjithë ne kemi dikun në fazën tonë të zhvillimit, do me thonë, kemi dhe një fazë ku BDI-ja na ka ndihmuar, por jo, do me thonë, prapë dua ta cikë atë momentin që ne jemi mjekë, duhet të zhvillohemi, partitë politike që në qeverisje e kanë atë obligim të investojnë në shëndet, që në fund të jemi të dobishëm, të shërbim të gjithë populatës. Sfidat, si që shifni, janë të mëdha, edhe mendoj se BDI-ja ka kuadro të reja për sfidat e reja që vinë që janë para nesh. Të nderuar doktor, të nderuar përfaqësues subjekteve politike, ju faleminderit që na dërguat, sidomos do të thënë që më erdhët edhe sonte në këtë emision Provita dhe kështu mundësuat edhe realizimin e këtij emisioni dhe aq më tepër shikuesit e emisionit Provita të dëgjojnë edhe platformën tuaj zgjedhore, do të thënë se çfarë krejt po ofroni dhe do u ofroni qytetarëve nëse eventualisht dilni fitues në këto zgjedhje të parakohshme parlamentare dhe pse të votojnë, sidomos kur e dim se si për mua besoj se për gjithë se shëndetësia është para se gjithash apo jo e pastaj vinë çështje të tjera. Kompliment edhe për juve për mënyrën e organizimit të këtij debati. Faleminderit një herë. Kompliment që ke veshur kuqezi tonë si logo e partisë tonë. Edhe duket se kusho fituse. Regull, ju faleminderit, është komenti juaj, po me gjithatë, mos haroni se kuqezi është shenja gjithë qiptarisë, apo jo? Një moskë të dajapë se shkonë në bashkë edhe moskë shumë. A mund të përfundoj me misioni? Ju faleminderit edhe një. Të nderuar shikues, ndoqët edhe këtë debat, thënë më sakt, realizuar në kuadër të emisionit Provita, që kishim temën shëndetësia në platformat zgjedhore, dhe besoj se patë qëfar të dëgjoni. Unë ju falemdroj që qëndruat me ne dhe shifemi të hënën e ashme. Deri atëherë, mirëmbrëmje.